Vëmërodo të pëmëneja i ka besuar Ristian Mitzkoskit negociatat për përmimin e shumicës së rejë parlamentare. Ky vendim është marë në mledhjën e fundit të komitetit Qendror dhe Ekzekutiv, nga ku kanë dalë dhe ndryshime statutare, nga partijë Mitzkoskit tonë si plocimet e fundit të demokratizojnë partin, dërsa mandati kryetarit dhe trupave të partis, ku fizohet në të drejtën e rizjedjes. Me kufizimin e mandatit të kryetarit, kryetarve të komiteteve komunale, kryetarëve dhe antarëve të gjitha organeve dhe trupave partijake që është në Kongres, statusi i ri kufizon mandatin 4 vjeqarë me të drejtë të rizjedhjeve dheri 3 mandate dhe atë mandati fundit me shumitën e kualifikuar të votave prej gjithë të tretat nga organet e partijis. Dekleroji Ruzhica Nikolovska vëmëro dë pëmëne. Në statut nuk përfshihen më kryetarët e nderit ku figuroni Nikola Gruevski dhe Lupçoj Gorgevski. Partia më e madhe opozitare parashikon formimin e komitetit të intelektualëve i cili do të funksionojë si organ kontrollues dhe korrektues i partisë. Nevojën për ndryshime në parti ka komentuar i shantari i VMRO të PMNs Shomjalkov. Sipas tij, VMRO-ja ka nevojë për ndryshime rrënjësore, por se do të pritet mundësia që Mickoski të formojë shumicën si në rast se nuk mundet Mjalkov para angazhimin e tij ndryshimin e udhëhecisë. Me ardhin e Mickovskit në krye të partisë VMRO-DPMNEA, humbi në zgjedhjet lokale të vitit 2017, zgjedhjet presidenciale në vitin 2019 dhe zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 15 korrikut, duke siguruar 44 mandata apo 2 më pak se LSDM-ja.